Përshëndetje njësit, atëherë kemi një tjetër qendër të numërimit të votave, e cila tashmë ka përfunduar procesin, është pikërisht ajo në këtë bashkisë të fuqës ku kemi rezultatin si poshtë vion. Kryeson Partia Demokratike me 2034 vota, hekur nga Partia Socialiste me 1572 vota dhe Partia Social-Demokrate me 930 vota. Ndërkohë që Lëvizja Bashkë ka marrë 19 vota. Procesi atje ka përfunduar, numërimet e votave janë larguar nga qendra e votimit dhe çdo gjë tashmë është rrethore dhe këta se kanë kryer edhe procedimet e procesit verbal dhe përfundimtare të rezultateve të zgjedhjeve për këtë në shtat. Ndërkohë që pak më herët, procesi i numërimit të votave ka përfunduar edhe në këtë numër që i përket të pikërisht territorit të bashkisë të Fushatit, dhe në këtë bashki kryeson Partia Demokratike me 1315 vota, Partia Socialiste me 1137 vota, Partia Social-Demokrate me 621 vota dhe koalicioni Shqipëria bëhet me 25 vota. Kjo është sa i përket bashkive dhe Fushatit, ku tashmë procesi i numërimit të votave konsiderohet i përpundur. Mirë, dakor. Këta numër 2 dhe këta numër 3 kemi një ndërprerje të procesit të numërimit të votave, por kryerjet e numërimit kanë përfunduar. Mirë, e mbyllim bashkë, Armir, duke të falenderuar, ndjes që e mora linjën sepse ka rezultatin një